Do e ketë këtë momentin që Edhe bravo nga që një i herë nuk e keni japim vetëm për se si një loj partnerat super, as well, super përgatitur partnerat. për qenë fort në loj. Ka një moment që bie me ndonjë gjunjë, dhe më thënë nga mati dhe nga ndonjë herë kur shtëngon këtu që të therë Baba. pak, dhe të mëndja shkon direkt të këfëmijet, kështu që. Ama edhe bravo që i keni e kuptoni edhe Por nemi edhe partnerat më mjeshtra për që ta menaxhuar kuptoni. situatën, kështu që. Edhe Jo, partnerat që i keni që jam për kuptoni, të e kuptoni që jeni përgëzuar. martu me fëmijë që mundeni prapë me bë ëndrat të tua ose Jam për eksperiencat të si përgëzuar vërtet. gratë respektive, Është domethënë që shumë e vërtet, na shumë kanë shumë e vërtet. kuptuar dhe kanë marrë për sipër që për 3 muaj në rastin më të keq do kenë përgjegjësi të mëdha, sepse do janë vetëm përballë përgjegjësive punëve Po, etj. me radhë. shumë dakord, sepse unë për vete më vjen shumë e qesh, me qesh njëkohësisht po se si ka koha, kur vazhdimisht më thuhet sa mirë të lë gruaja të shkosh për shkakun televizion apo të lë gruaja. Gjithta njerëz po janë shumë, do janë burra me kollar, me kostum edhe burra me pozicione shumë të rëndësishme apo njerëz tjerë dhe kur ma thon këtë, më vjen t'i kthehem sa shumë ndihmëseni, sa në hallë që keni, sepse deri në atë pikë sa do të thonë se mendojnë si opsionin që të pamundur që ta kenë nga personi i tyre i zemrës, Nuk e bëjnë kjo jepet krejt ama. mundësia. Nuk e Po bëjnë pra, krejt, se është kjo vërtet duhesh me pas një partner shumë besueshme, duheni me qenë shumë kompakt. communication e kupton vërtet shumë mirë, so duheni me qenë vërtet krenar. So bravo për Po, partnerin, e the vërtet wife that shumë. you have. Bravo. Nuk e dim si do jetë, se mund të rezultojë vështirë në fund fare, se thjesht kemi një ditë të brenda. Unë kur kam panga jashtë kam menuar që s'do e bëja dot kurrë, e kupton, po kur mos thuaj kurrë, se mund të ndodhi që edhe mund ta bësh. Megjithatë ta shohim vazhdim, unë po e kam të vështirë gjatë që sot kur e mendon që ke lënë një rutinë për jashtë, ke lënë shokët, ke lënë familjen. Kur ti e di se çfarë bëjnë ata në çdo moment ditës, e di ku janë, çfarë bëjnë, janë për shkakun tani mund të na shohin, e kupton, kështu që. Merakun e punës e kisha shumë merak. Sidomos pjesën e burgut se nga që jam mësuar ta mbaj, domethënë shumë lart dhe kam ndryshuar, kam bërë reform për të ndryshuar domethënë komplet mënyrën se si bluzat e bardha aty i kam gjetë, i kam domethënë pjesëtarët e shëndetësisë, nga që ishin të pakët dhe ishin si thua shumë pak në numër. Përdoreshin nga çdo pjesë tjetër e institucionit, përdore si shko aty bëj këtë bëj do brapa të aty, po a bashkë si mund të drejtohet ti kolegu tim, pavarësisht se është infermier apo pavarësisht se është hallxhi apo pavarësisht se ka nevojë për atë punë, si mund të drejtohesh në atë mënyrë një herë, ti mund të kesh çfarë duash, po s'ta lejoj gjallë në botë. Dhe në këto 4 vite, do të thonë gjëja që edhe ndihem shumë krenar, është sepse i kam bërë duke u spostuar, duke të tërhequr secilin prej çdo punojësi aty, për t'i dhënë meritën e për t'a respektu kolegun tim. Mua, guxoni mos më respektoni, por ama, dhe me se e dini se qavi gjenë, por dua që ata t'i respektoni, sepse është kolaj ta kapësht tjetërin dhe me qënë se i e 200 me 2 veta, se 2 veta t'u një 24 është, nuk është, 200 veta janë punojës tjerë. 2 veta janë që rrinë 24 orë dhe janë personat më afer atyre të burgosur, janë personat që janë gjatë gjithë kohës, për shumë, me ato 700 veta, gjatë gjithë ditës, ju lejohet me dalë vetëm fol 1 minutë, 2 minuta me familjarët, po shumë e vështirë ajo. Është punë shumë e vështirë. Ma edhe me ato pagesa që kanë qenë shumë pagesa dobta, më vite shumë keq. Seriozisht, edhe kur bëj fjalë për rritje rroge, që na rriteshin rroge dhe mua më rriteshin shumë më shumë që isha doktori, kuptohet për shkak pozicionit. Dhe atyre për zotin vinte të thoja që më mirë rriten e atyre se sa mua, sepse meritojnë shumë më shumë. Sepse unë për vete, për shumë me rogin që kam, ja plusoja nevojat familjes e vetës. Ata, edhe ata njerëz janë dhe kanë drejt të jetojnë edhe familjet e tyre duhet gëzojnë i qikë. Për shumë ftoft. Qo, unë do marri qikë, edhe ne po qojme, se s'po vika njeri, do marri këtë zjarën do e sjellë atje. E marri me ta mamë, se po qesh. Merë zjarën me ta mamë. I duke. Se, are you a fireman? Oh, yeah. Yes, we are. Ja si, për cilë dhe sjellë. Për të reguar këtë ka këtu. Dhe shumë gjë atje. You got superpowers. Yeah. E kuptova. Oh, Baby G. Si janë këta skuadra bluke? Marrë një qikë materiali në këta? Si materiali? A, ke marrë materiali, i ke blet pak. I ke mësu pikat e dopt. Ja, une nuk dikë të sana. A, dhe të shi. Mos bë një kohë. Jo, dhe bësi. Atër gjuru ka, o do bishë gratë të tyre, o do... Shive, shive. O do i të rikë që është një gratë.
Mos. Ej, do na marrësh ti çikat të shpatullën brenda këtij xhaku? Po, është brenda këtij xhaku. Apo ka aty? Besoj se ka. Është një sikur apo jo? Super. Nesër në mëngjes. Thank you. Jo, jo, këtu janë barbecue. Po, se marr kanë drejt. Ajti. Don Chef, në kuptimin që nuk nuk e haroj dot, nuk e haroj dot. Unë kam të vështirë të vë një tjetër chill brenda vetes time, sa bëj dot. Sigurisht. Se do dal prapë ke origjina ime aty ku jam unë, që s'më po si dora ato të bardhë këtu. Në këtë formati herët avon gjithë do harrojnë imagjin. Po, po, po mirë, shikoj ne po flasim tani jemi. Më herët dikush. Jemi 24 orë që unë mendoj, po pastaj. Po 2-3 ditësh. Eksakt, eksakt. Ka mundësi, ka mundësi. Ka mundësi. Rasti më të largët. Ka mundësi. A bir? Kam shumë besim tek ty. Po çfarë? Në këtë format. Në çfarë kuptime për shembull, thamë, a thuaj pak mundësi. Në të gjitha kuptimet. Për shembull, Për shembull. Shembull. Mendoj që je një kockë fort. Çfarë puma? Shikoj. Edhe sa që njerëzit gjë mendoj edhe për ty. Mos e kisha fare kjo programi, ose kam problem. Apo thoje për... Si jo, jo, e kam që shpesh e harroj që jam... Harroj që janë kamera. Dhe je më bukur kur e harron. E prap, po dhe si kur ta di që janë prap, ta jem vigilenta të rëkomë. Dhe prap je i bukur se që e kocë e fort. Prap e kam të vështirë të vë një qilje tjetër brënda vetës time për të qënë këshu... As një se bëndota të tjetë, nuk e jemi këshu si që jemi. Nuk mund të shtiresh dot. Do që ti nuk shtiresh. Jo. Do që dal nuk e kam problem. Kto që kemi ja do shtiresh 1 orë, 2 orë, 3 orë, po pastaj. Çashtu. Po pra, prandaj nuk shtiresh dot. Nuk shtiresh dot. Mbaron ajo. Mbaron aktërimi se. Po pra, kuto se the të kundërtën. Jo, jo. Shtilesh, jo, jo. Nuk po thoni më siç është. Un po thoja, Reni po thoj, jo, nuk ishte ky argumenti. Reni po thoshte, jo, Çili po thoshte, un i harroj kamera, telekamerat. Po. Dhe un po thoja, jo, un nuk e harroj dot. Dhe Reni tha, tip 3 ditësh dhe ti do t'i harrosh. Po. Ashtu dhe. Dhe kjo ishte the subject, subjekti. Dhe në bazë të kësaj pastaj po thoshim që si do të qoftë. Mariana tash jo vjen, fal ta preva. Pa. Jo, jo, vazhdoni ju. Vazhdoni se un dëgjoj muhabet edhe është bukur. Se janë biseda të lezetshme. Po, po. Si do të qoftë, domethënë. Ti ikse i lajun ato se kam. Oj, mban. Jo, jo, o i harron kamerat, o i kujton kamerat, prap i e vetë vetja, sepse nuk mund të shtirësh më shumë se aq orë. Kur kalojnë orët dhe ditët, pastaj pa tjetër që e vetë. Pastaj ne jemi të destinuar që të jemi të bëjmë atë që bëjmë për ligjshmërinë tonë. Sepse do të do të kalojmë ditët. Ja, Çilita, ti ke qef këtë, se ke ngrënë. Bisedat, kështu që reagimin ti do të kesh më për kamerë, do të kesh për. Jo, jo, un papa. Papa, shumë e vërtetë. Që u them të dalim. Po do dalim, basta, finito, finito. Jeni 2 ditë.